Kosova është e rezikuar nga korrupsioni dhe koalicioni PDK AK-Nisma ka marrë obligim ta luftoj këtë të keqe, ta kandidati për kryeminisër Ramush Haradinaj në tubimin në Podujev. Korrupsioni është bukurar mik, e kem neglizhu gjatë, nuk e kem kuptu e sa i keq është dhe qka mundet me nabo. Korrupsioni nuk është vetëm financiar, është i shumanshëm, është moral, është etik, është profesional. Jam i vetëdijshëm që keme pas sfidë, por nuk kem qare, nuk kem zgjidhje pa u përballë me këtë. Për do ta bëjmë këta për ata që janë gjallë e që kanë më të mirë tonë, do ta bëjmë këtë edhe për brezat civil. Haradinaj premtoi rritje të punësimit dhe zhvillim ekonomik. Na jemi në luftë me kriju ata që po na mungon shumë. Një rritje ekonomike, rritje të vlerës sonë në ekonomi materiale, që me siguru rritje të buqetit, që me siguru rritje të paga dhe pensionin. Pas Podujevës, kandidati i koalicionit PDK AK-Nisma për kryeminisër Ramush Haradinaj e vazhdoi fushatën në Mitrovicë dhe Vushtri. Faleminderit.